Oferta e kripur e Albano Bogdos për vajzat. Aktori humorit Albano Bogdo nuk është gjithmonë pjesë e lajmeve roz pasi qarkullon në rjet më së shumti për batutat e tij, sidomos brenda profesionit. Së fundmi e shohim shumë aktiv në TikTok dhe video e tij e fundit po bën xhiron e rjetit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Albano ka postuar një video ku ndodhet me pushime dhe shkruan: "Kush të doj, gocë, kuptohet, unë këtu jam gjithë fundjavën, të gjitha të paguara përveç 700 euro që do të paguaj për kënaqësinë e të ndënjurit me mua." Thank you.